Çka këtë se ne do të flasim edhe pak me kontarës, Skënder Gega. Flasim edhe pak me tifozë. Për një moment bëu trajneri i kontarës. Me çik emrat e që nga portierët shohim se kë formacion zgjedh Skënder Gega për kontarë. Port kë kemi? Skënder, shpejt. Po Berisha. Berisha. Berisha kthyr prap, kuptoj. Brojtës kë do vëm? Në qendër kë kemi? Po për fat mirë kemi gjithë ata emra, po Gjemshiti dhe Ismaili besoj se janë un personalisht. Do të thënë ne për provokimin çik. Në krah vendosim. Po formacioni që fiton nuk ndryshon më edhe. Ka fituar dy ndeshjet, ai formacion do jetë. Ashtu është. Edhe unë thashë. Çe duhet të ndryshojë? Ne do lëm ata? Po patjetër. Pse pse do lësh Balliun jashtë Jemini? Po Balliun, profesor Gega, do të vinë Balliun jashtë. Jemini shizesh puna, ajo puna eksakte si shlut në Poloni, jashtë në fushës, lut në Poloni nuk luton në Shqipëri. Ka ekipi që të presin, ka ekipi që sulmojnë, do t'i presësh, letarën do shtanë, letarën më të mirë mund t'a lesh për pjesën e dytë. Ma në menë rejen që thoshte, me gjithë respekt, thoshte nuk është pjek akoma për brojen. Brojen ata gjithë pikët. Gjithë pikët që i morën, ato pikët tjera merën, dhe me thonë, duke hangër bukë. Me andorën me litën e shtenë, me këta nuk shuar. Që na duhen e. E thoshin ka marë ma shumë pikë se çdo trajnjer tjetër. Trajnjerat në kohën time, në kohën e zime e njëfë shumë mirë, kam pasur në 4 ekipe, grupi. Suedi, Poloni, Angli. Ne 8-4, kujtë e mërëshe. Kurse të 12 pikë mos i quni. Sfida fillon, të 12 neshe fillon sfidat. Dhe kjo trajnjer përbon mirë, edhe së kur të rifët, unë këte mesash kam. Edhe, dash zoti jo, se ne kemi halë shumë mlajë dhe atë ditë, do në nëzijet, dhe më thënë qela, do largohen gjithë nga Shqipëria, s'duhet këshu. A do gjitha profesori. Kuj ka po një hapë të mirë, ka gudzu, ka marë letarë të mirë. Dë neshtë dhe parë aktivizoj Aslanin. Një dha komplet tjetër. Dhe më thënë, fitum një letarë që, e pëse ishte të interi, ishte komplet i dalë një ashtë. Soli asirë. Më kërkojnë që t'jemë shumë konkret me ty, të dalë. Në ti me që strategi do luaj me check-in shpejt me formacionin dhe që do bëjmë Polonisë Skënder Gega? Ajë se s'kemi kotë lëta. Nuk mundem... Ma dhe më tani, edhe si tifoz. Okej. Atere, edhe në kraut, mjep dhe kraut për check-in një. Pa tjetër Balliu dhe... Dhe 4 mbrojtës do ishim me check-in. Profesor, Aslani nuk ka luajtur me Moldavin. Kush? Aslani. Osta këtët e të dhe vëllë. Nuk thash me Moldavin. Dhe dy ndeshe. Një ka luajtur vetëm me... O jemi, nuk na duhet kaj statistikës në shërben. Aslani është rëndësishëm shumë. Po jemi më mirë, po së është një statistikë që ka luajtur me dyja. Në mbrojtje, kë ke atin? Mbrojtje në mesfush? Po, pa tjetër hysen me Balliu. Në mesfush? Mesfushe. Mesfushe është gjeshur, Ramadani ka bo një hap në aspektin personal, po unë jam pak... Pak ndërtus, në konceptin tim kam qef që tjenë kryus me sëshorë. Këtë fusësh? Po në duhet edhe në mërëtja. Si taj, unë aga, e ti aga gomarin kush e ma. Atere e për, këtë emrat e për. Pa tjetër edhe Ramadani mund bëj shumë punë atje. Këti bare, mund bare si lujnë. Do presim qik, do presim pjesin e parë, mund të lujnë me Gjasulin që në fillim, ose me Lachin, ka dhe 3-3. Po sulm? Po, unë kam edhe dopsit e mija. Po pra, po të nëjthuj. Mërë të Ozuni, Asir, Asani, edhe Qikaleshi, do ishin si fillim. Pa preashtu edhe mundësin e mundësit. Formacioni, Skënder Gega, përdeshin me Qekin, ishte kërë? Për Qekin e Polonin, pra ishko sa funksionon, do të me shiku. Po flasë për Qekin, pak, në ishën e parë. Në ndroj qik strategi, ke Qekia si do ishe? Do ishe më në mbrojtje? Si bokseri. Do presësh, do godasësh, aty ku duhet. Po me Polonin këtu paka shumë gjitha strategi? Me Polonin mos me një gjuhë, si ne bëjmë Shqiponja, kujtojmë, si flotërojmë, t'jemi të ftoftë,